Një tjetër mision humanitar që lidh Kanadan me Shqipërinë u realizua me sukses këtë të hënë, më 25 maj 2026, fal angazhimit të vazhdueshëm të DESA Auto Group, e cila për të tretin vit radhazi vazhdon nismën e saj në mbështetje të institucioneve shqiptare. Në këtë aktivitet humanitar, morën pjesë personalitete të rëndësishme nga Kanadaja dhe Shqipëria. Mes tyre, Ministri i Ofrimit dhe Prokurimit të Shërbimeve Publike dhe Biznesit të Ontarios, Stephen Crawford, ambasadorja e Shqipërisë në Kanada, Artemis Costa Malo, atasheja e kulturës, Albana Çelosmani, si dhe iniciatori kryesor i këtij misioni humanitar dhe pronari i DESA Auto Group, Zoti Gentian Çelosmani. Në bashkëpunim me ambasadën e Shqipërisë në Kanada, u realizua dërgesa e 18 humanitare nga Kanadaja drejt Shqipërisë, duke sjellë ndihma të rëndësishme për sektorin e emergjencave civile dhe zjarfiksve shqiptar. Kjo dërgesë përfshin 58 paleta me pajisje profesionale për zjarfiksit, mes tyre veshje profesionale, çizme speciale, helmeta mbrojtëse, zorë dhe tuba uji për zjarfikje, shkallë profesionale, libra dhe manuale trajnimi, si dhe pajisje të tjera teknike, përfshirë shara profesionale. Ndërkohë, drejt finalizimit është edhe një projekt tjetër madhor, i cili parashikon dërgimin e disa helikopterëve dhe makinave zjarfikse për institucionet shqiptare. Një tjetër hap i rëndësishëm në këtë bashkëpunim ndërkombëtar është edhe trajnimi profesional i trupave shqiptare të zjarfiksve. Nga data 15 korrik deri më 28 korrik, 6 komandant zjarfikse nga Ontario do të udhëtojnë drejt Shqipërisë për të zhvilluar seminare dhe trajnimi profesional me ekipet shqiptare. Edhe ky program trajnimi sponsorizohet nga DESA Auto Group. Kjo nismë humanitare është një dëshmi e qartë se shqiptarët në Kanada vazhdojnë të mbeten pranë vendlindjes, duke kontribuar jo vetëm me fjalë, por edhe me vepra konkrete, në ndihmë të institucioneve dhe qytetarëve shqiptar. Përmes këtyre projekteve, DESA Auto Group po jep një shembull të rëndësishëm solidariteti dhe bashkëpunimi.